Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Bota e artit në zi gjendet i vdekur në banesën e tij aktori i njohur. Një lajm i hidhur vjen për botën e aktrimit ku bëhet me dije se aktori i njohur Moshen ka ndëruar jetë në moshën 31 vjeçare. Moshen më së miri njihet për rolin e tij në filmin The Walking Dead. Ai ishte i dashur nga të gjithë ata që e takuan, një dritë në sytë të gjithëve, ka thënë menaxheri Moshen në një deklaratë. Moshen ishte një person i mrekullueshëm dhe nëse do ta kishte mundësinë të takoje, ai do të bënte ditën tënde të mrekullueshme. Ai ishte shumë i talentuar, një mik i vërtet i tillë, lloji i të cilit mund ta thërrisje për çdo gjë. Ai ishte gjithmonë emocionuar për jetën dhe punën në biznesin e argëtimit, thuhet tutje në deklaratë. Moshen u gjeti vdekur në Stockbridge të Georgia, të mërkurën sipas timi zi, e cila ishte e para që raportoi lajmin. Shkaqet e vdekjes së tij aktualisht janë nën hetim, shkruan The People. Moshen është më i njohur për rolin e tij si Mike, një nga zombit e përkëdhelur. Në The Walking Dead të vitit 2012 dhe 2015, përveç të tjerave, ai u shfaq edhe në filmin Attack of the Southern Fried Zombies të vitit 2017. Projektet e tij të tjera përfshin Joyful Noise, The Internship, Queen of South, Watchmen and Blood Scroll, Horror Stories. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.